ta drejtosh për. Shkon tek Jonida, urdhëro. Ti Flori e drejton për të. Jonida, Jonida Barometri Review. Pa. Dhe jo vetëm, por soti. Sot. Ta hapësirë që bën ti sot, unë kam nisur me këtë hapësirë me sotin. Po flas të këtë vitin e fundit. Këto dy vitet e fundit. Këto dy vitet e fundit. Po, këto kanë qenë në fillime intervista me Angjin Kurti e vjetshme. Po. Kjo ka qenë e vjetshme, oh, shumë. Është më sfiduese 5 vite, patjetër që folëm për rritjen që është një rritje e qëndrueshme, e shëndetshme, por ama në një televizion të ri është më e vështirë që të vi një iftuar shumë i mirë, apo nuk e mendon kështu? Shiko, sfida... Pra, është sfiduese? Sfida me të ftuarit... Parësi se Euronews është një logo shumë e madhe, në, por... Unë besoj që sfida me të ftuarit, dhe besoj ma konfirmojnë edhe kolegit e mia, nuk është a do të vinë ata që ne duam dhe që ne i kemi të identifikuar, sepse sigurisht në një logo të pastër me standard, çdo kusht do të vinte dhe ka ardhur në fakt. Po, po, patjetër. Ka ndodhur që askush nuk ka munguar. Përveç pjesës politikës që erla mund ta ketë pak më të vështirë edhe mund të përballet më shumë për mos pasjen. Dhe ti tek pjesa e krimit, ngjarjes. Jo, për mos pasjen, por politika është më e vështirë për të pasur gjithmonë të dyja palë, se e dim si është pozicionuar politika. Për krimin është më ndryshe. Domethënë, i vetmi probleme dhe sfidë është që ti të identifikosh ekspert në një kohë të shkurtër, njerëz që njohin shumë mirë fushat caktuara. Ne vuajmë vërtet, ne për ekspert? Vuajmë, ne jemi vend i vogël. Dhe ne nuk kemi kaq shumë kohë në dispozicion, pavarësisht se kohën e lirë kur nuk jemi duke u marrë me një ngjarje apo me ndërtimin e një programi, ne shfrytëzojmë për të identifikuar kush di çfarë dhe kush është i mirë për të shpjeguar çfarë. Edhe caktuara, edhe ata që janë të rinj, është e vështirë të identifikosh, është e vështirë të Merionida, i Merela, jemi gjithkohës në sfidën për të gjetur fytyra të reja, njerëz që artikulojnë mirë, që flasin thjesht dhe që janë kompetent për fushën për të cilën ti i fton. Ne jemi të varur nga të ftuarit. Ne mund të bëjmë një punë kërkimore maksimale në aq kohë sa kemi në dispozicion, po një i ftuar i mirë që njeh fushën, përveç se ngjarjen, në rastet kur rrethi është më i ngushtë dhe janë vetëm ata që janë dëshmitar të një ngjarje që ti do ta ulumtosh pak më thellë, ata janë shumë të rëndësishëm për programin, janë shumë të rëndësishëm për çfarë i shkon publikut. Kjo është sfida më e madhe që kemi ne. Jo, a do të vinë, as do të vinë Euronews, pra, se kush do ka ardhur, ka lënë punët, ka lënë angazhimet, domethënë dhe gjithmonë ka ardhur. Nëse ka qenë ditë shtunë apo ditë diel, unë nuk kam pasur ndonjëherë vështirësi që të mos vinin të ftuarit sepse ishte ditë fundjavë. Përkundrazi. Në qartë. Në këtë pikë, domethënë jam përgjigjur edhe besoj ka qenë raporti me ta, po dhe raporti tyre me logon, absolutisht shumë e rëndësishme.